Ish presidenti I Republikës Alfred Moisiu reagon lidhur me shtetësinë e drejtorit të ri të shërbimit sekret Vijnë Ajazi, pas lajmeve të publikuara në media mbi shtetësinë e tij kanadeze. Për Moisiu, kjo bie ndesh me interesat kombëtare të vendit. Për problemet kryesore është një lloj sigur të marrësh më thonë një person. Të huajt japë shtetësi shqiptare dhe vesh në ditur të tilë. Këto gjere ka ndodhe, për ka ndodhe në kohën e mëritit i zogut. Që kemë pasur edhe komandën në gjeneralis, që kemë pasur një general angles, e këtë diun, pa në një shtetë avarur, demokratik, nuk ka pëse të dodhe të gjera. Ta është pak për parë, nuk është se mungoj njëzit të njëve. Nuk e di pëse është marrë një vendimi tilë, nuk e kuptaj, nuk shamë, pa njo, nuk e një fare këtë djallit, në më thënë, por që nuk është një vendim I drejtë në përputhim interesë të kombëtare. Si pas ish presidentit të vëndit, shërbimit informativ shtetëror, I duhe njerës që të sigurojnë pavarësin e ti, sepse kjo ka qenë ajo çfarë I ka munguar mësë shumë të këti institucioni. Duhen vendus njerës që vërtet kanë pavarësi e mund të arruajnë të pavarësi nga politika. Sepse ky shërbim ka vojtur. Ka vojtur pikrisht, më thonë, veçanërisht në periudhën 92-97, që u politizua dhe nuk merrej me detyrat e tij, nëse merrej kryesisht duke ndjekur opozitën dhe njerëzit që presidenti asaj kohe Berisha I quante, do të thonë se janë kundërshtim me parimet dhe kërkesat e tij. Pra, tu të bërë shumë kujdes. Pikrisht, unë thash këtë që e ka qenë një shërbim informativ në atë kohë, që merresh me shumë me politikën e brendshme, sesa merresh me mbrojtjen e sigurisë kombëtare. Jo vetëm kaq, por ka janë kryer në atë kohë janë kryer disa gjëra siç është puna e Remzi Hoxhës, I cili akoma nuk dihet se fati I tij. Në lajmet e publikuara së fundi për kreun e ri të Shish, theksohet se drejtori Vijnë Ajazi mund të gëzojë edhe pasaportë kanadeze për shkak se ka jetuar 12 vjet në këtë shtet.